Përshëndetje të dashur nxënës. Jemi sërish së bashku në orën e letërsisë. Tema për sot është punë me shkrim, shkrimi i një CV-je, ora e dytë. Në orën e parë ne folëm dhe thamë se si të hartojmë një CV në kushtet kur jemi nxënës. Pra duhet të pranohemi në një shkollë të mesme dhe na duhet që të japim të dhënat tona. Ndërkohë që unë kam përgjedhur juve do të vazhdoni dhe shkollën e mesme, do të vazhdoni dhe mëtej, dhe më pas do të duhet që për arsimin që keni kryer, ju të kërkoni një punë. Atëherë, si shkruhet një CV pikërisht kur kërkohet një punë? Pas mbarimit të një shkolle, padyshim që ju I drejtoheni tregut të punës, pavarësisht nëse keni patur ose jo eksperienca të mëparshme. Dhe është e domosdoshme që ju të keni një CV. Pra është në tregun e punës, CV-ja është gjëja e parë me të cilën ju prezantoheni. Qëllimi I këtij dokumenti është që t'ju mundësoj një intervistë të pune. Punëdhënësit nëpërmjet CV-s vlerësojnë lehtësisht se cilët kandidat janë të përshtatshëm për një lloj të caktuar të pozicionit të punës. CV-ja është një formë marketingu, ku në një farë mënyre ju, në thonjza, shisni aftësitë të tuaja, pika tuaja të forta, kualifikimet për të fituar punën që dëshironi. Çfarë duhet të përmbaj një CV? Padyshim, të dhënat personale, emri, biemri, data e lindjes, telefoni, emaili, adresa. Pra, të gjitha janë të detyrueshme, sepse padyshim që telefoni, emaili dhe adresa duhet që punëdhënësit ju kontaktojnë. Arsimimi. Shkruhet shkalla më e lartë e arsimimit që keni mbaruar dhe më pas ktheheni në nivelet e tjera të arsimit. Nëse keni bërë një kurs specializimi në favor të punës në të cilën kandidoni, është mirë që të përmendet. Gjithashtu, duhen përmendur dhe trajnimet ose iniciativat që ju keni realizuar. Përvoja e punës, nëse keni. Informata për përvojën e punës të paraqitura në rendin kronologjik të kundërt. Kronologjia dim që ngjarjet janë njëra pas tjetrës, në këtë rast sugjerohet kronologjia e kundërt, pra ka puna juaj e fundit. Aktivitetet kryesore me të cilat jeni marrë dhe arritjet tuaja. Aftësitë të tjera të cilat përfshjen në një CV. Gjuhët e huaja, cili nivel të të lexuarit, të të folurit apo të të shkruarit. Njohjet kompjuterike, artikuj ose libra të botuar, mund të përmenden hobet, por gjithmonë të patepruara, sepse krijohet përshtypja se CV-ja po plotësohet me të dhëna të pa nevojshme. Çfarë duhet patur kujdes në shkrimin e një CV-je? Nuk duhet që shkrimi të jetë I paorganizuar, me tekst të formatuar keq apo gabime tipografike. Jo një CV e gjatë dhe me fjalë të panevojshme, por një informacion potencial efektiv I shkurtër dhe I qartë. Jo përdorimi të tepërt të vetës së parë unë. Jo gabime tipografike dhe gramatikore, pra në mënyrën se si shkruhet dhe gramatikore në mënyrën e shkrimit gjuhësor. Teksti duhet të kontrollohet për të mos lejuar gabime në të, pasi ato interpretohen si një mos interesim ose jo seriozitet, ose një uri të pamjaftueshme kompjuterike. Të dhënat të jenë të organizuara në ndarje, pra si të dhëna personale, arsimimi e me radhë. Jo një tekst I formatuar keq, duhet një font I mirë për CV-n tuaj. Tekstit jetë I renditur me paragraf, ndërmjet të cilve të ketë hapsirë me qëllim që informacioni të lexohet e të krijoj interes. Atëherë, ju do të pyesni prindrit tuaj, sepse në këtë rast ata janë që mund të shkruajnë një CV të tillë, pra do t'i pyesni se si ata kanë hartuar një CV. Punë të mbarë.